Kontratat për koncensionet e inceneratorve të përpunimit të mbetjeve janë miratuar ashtu si dhe i kanë kërkuar kompanit. Madje dhe pse institucionet shtetërore kanë kërkuar rishikimin e disa neneve që shkoni në shërbim të shtetit dhe të publikut nuk janë pranuar. Të pak të në kjo pasurohet në dokumentet zyrtare të kontrolit lartë të shtetit dhe të avokaturës të shtetit në materialet që i përkasin fjerit, Thuhet në dërtë tjera se avokatura e shtetit ka propozuar që në nene të kontratës ti vendose i detyrim kompanive vendosja e aseteve si garanci. Në fakt, ka qenë Ministri e Mjedisit që i ka kërkuar mendim për marveshjit e propozuara, por skandali shkon dhe mëtej, kur avokatura shprejt se për të shkuar deri në firmosje, duhet të respektohen standartet e procedurës së përzjedhjes për mes konkurimit. Madje dhe për zbatimin e projektit është parë dë mozdoshme që të përcaktohet ngritja e komisionit të zbatimit të projektit një muaj para punimeve, që ditorisht, si pas të dënave të paracitura në komisionin hetimor parlamentar, thuet se asnjë prej rekomandimeve nuk është zbatuar. Veprime këto të qëditshme dhe që kanë ngritur dyshime për korupcion, sa i përket tiranës, ndër të tjera, akuza janë ngritur dhe për krej bashkjaku në rion veliaj, Si pas Jorida Tabakut, Ministre e Mjedisit ka kërkuar mendim nga të gjitha bashkite qarku të Tiranës, por se për ta përgjigje ka këthuer vetën veliaj duke mos mbledhur as kshilin bashkjak, deri më tani spa ka përfunduar hetimin për firin dërsa vazhdojnë për Tiranën dhe Elbasanin.